Që asfalt i shpendametit, që? Nuk i duhet shumë mund që ta largoj shtresën e asfaltit me duar. Lipke vod, lipke drejtësi, që drejtësi e shpendametit. Copsa e të qara asfalti, banorët e Bërnicës gjejnë me lehtësi në rrugën 2 km që dali Palshiqi. E këto dëmtime nisën vetëm 4 muaj pasi ajo u shtrua. Kjo rrugë u shtrua ka fundi tetorit, vitit kalum. Edhe nuk zgjati ma te përse 4 muaj, me fillimin e pranverës, u shfaqen dobësit. Në disa vende, si pas banorve, nisi riparimi, por u la në gjysmë. Por cilësia asfaltit nuk është i vetmi problemi kësaj rrugë. As shakta si kanë qelë. Për me shku që ta ujë mbledhësit, në për ujë mbledhësit, djali o dali e ka në për shije ka qelë. Për krejt këto ankesa, por edhe kërkesën për sinjalizim rrugor, banorët morën një përgjigje interesante, kur u vizituan nga zyrtarët komunal. Ata mu përgjigjen, tha, na i kemi rrugën, tha, mizi për na del me shqy familjen, tha, je le më mirë me këtë problem të juvin, tha dhe ma mirë sa që u kanë e kina bo rrugën. Por zyrtari për informimi komunës së Prishtinës Adonis Tahiri i tha Klan Kosovës përmes telefonit se kjo rrugë nuk është pranuar teknikisht ende dhe se kontrata nuk është mbyllur, prandaj kompania do ta riasfaltoj përsëri.